Në qoftë se unë thot s'kam mbulesë edhe nuk ma lejojnë apo nuk mi lejojnë gjërat hallall prindërit e mi. Gjynahet a i shkojnë atyre? Jo motër, nuk ju shkojnë veç atyre. Ty të shkojnë gjynahet e plota, edhe atyre gjynahet e plota, pa ju mungu asnjanit nga hisja e vet. Pra, nuk ka drejt prindi me të ndalu ty me vendos mbulesën, as me ble gjëra hallalle të caktuara ose ose me me shku në xhami ose me u feju hallall etj etj. Ata kanë gjynahin e plotë për këtë haram që e bëjnë. Ama edhe ti e ki gjynahin e plotë, sepse tek e fundit ata nuk munden ty me të ndalë, as me të, ça të them unë, me të detyru. Veç e merr drejtimin tënd, nuk e ngon babën, nanën, në anën tjetër nuk ju thu fjalë të këqija, veç i thu unë e kam drejtimin tem, ju t'jujin, edhe kështu ti del prej këtij gjynahi. Nëse ti hesht, shun, edhe s'bën za, karshi hallallit, atëherë ti e ki gjynahin e plotë, po ashtu edhe ata e kanë të tillë.